pyetje për kryeministrin Rama. Zoti Rama, ju gjithashtu edhe ministri jashtëm Bushati u pronuncuat në mediat e huaja me gatishmërinë e Shqipërisë për të pritur 20 prej emigrantëve shqiptar, të cilët mbritën në brigjet italiane. Sa mendoni ju se do të ndikojë kjo vendimarrje e Shqipërisë në procesin e integrimit të vendit, duke patur parasysh që shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian kanë hezituar ta bëjnë një gjë të tillë? Faleminderit. Ne nuk e kemi bërë këtë për të ndikuar mbi këtë qoftë. Ne kemi bërë këtë sepse nuk mund të rinim spektatorë për balë një shfaqje dhimbje dhe turpi, ku njerës që janë larguar nga ferri, u këthyen në të burgosur të impotensës politike apo dhe europiane po të doni. Kështu që natyrisht ne nuk mund të zgjidhim këtë problem, por në pozitën e dikujt që rri shikon dhe thot boll, po bëj diçka, po bëj timen, po bëj sa mundem, po jap dhe unë një dorë, ne bëm atë që mundem, ndërkohë që ishte rasti dhe është rasti për të rikujtuar se Ballkani në krizën e 2015-s ka bërë atë që duhet të bërë gjithë Europa dhe duhet të bëjë gjithë Europa, duke u treguar një rajon në mirëfilli europian, jo thjesht gjeografikisht, po në besimin dhe përkatësinë ndaj vlerave që e mishërojnë Europën dhe që na bëjnë ne të jemi kaq pro-europian. Kështu që duke theksuar që ishte një gjest kreti natyrshëm për ne shqiptarët, si shqiptarë, si europian, por dhe si njerëz që ishim ne dje ata Eritreasit dhe sotëm, dhe Italia nuk na la në mes të detit, duhet përsëris që gjestin nuk ka pasur asnjë qëllim të fshehtë, ndërkohë që patjetër është në shpirtin dhe në frymën e botës tonë mediatike që të kërkoj qëllimet e fsheta, dhe unë jam plotësisht mirë kuptus dhe madje markton këj fakt.